Mbrëmjën e së premtes tre banesa u shkrumbuan në lagjin Vojëkushi. Këto janë pamjet ekskluzive të siguruara nga operatori Kristian Trushani, sapo zjarri është përndarë në të gjithë banesën. Të parë që ndërhyjn ishin banorët me mjete rrethanore dhe efektivët e policisë. Banorët thrasin në mënyrë të dëshpëruar forcat e zjarfikseve. Zjarfiksit do vinin, por pas disa minutave, pasi kishin gatëruar rrugën. Dy prej tyre qëndronin në pjesën e pasme të banesës, ndërsa përpara zjarri po përparonte drejt shtëpijave ngjitur. Zjarfikset aty ndryhyn pas më shumë se 25 minutave. Pas 24 orëve, në një komunikat për shtyp, zjarfiksit hodhën poshtë pretendimet se kanë ndërhyrë pas gjysmore, por thanë se kanë vënuar për pak minuta, ndërsa theksuan shkaqet që mund t'i kenë vënuar. Ja, nuk është e vërtetë, ne nuk kemi pas asnjë pengesë përveç rrugës së ngushtë dhe kuptohet e trafiku i cili është prezant në çdo ndërhyrje tonë, kuptohet se edhe bumet bëjnë punën e vet. Kjo është vënësa si mund të bëjnë zjarfiksit. Por pavarësisht pretendimeve të dëshpëruara të forcave zjarfikse, realiteti është ndryshe. Përgjatë gjithë rrugës Nazmi Kryeziu në lagjin Vojëkushi, ku shkrumbuan shtëpia dykatshe, nuk ka asnjë bumë, ërsa rrugica edhe me automjetet e parkuara lejon normalisht lëvizjen e automjeteve të tonazhit të lartë, siç lëvizin automjetet e ujësjellësit.